Në fakt, këtë sekret nuk ma di as kush, në cilën e di vetëm unë, edhe nusja ime, dhe më thonë, në cilën që mbaj mend, ky sekret, nuk kam dasht në fakt për ta thënë, por me qenë se u bë sfida, arrita edhe ta cilësoj dhe ta deklaroj, publikisht. Kam qenë në moshën 21 vjeç, kur djalin e madh e kisha 6 muajsh, dhe nusja ime për shkak të gjelozisë, ajo arriti të hidhet në lum, ose rek, qysh i thonë ju, dhe unë arrita dhe më hanë në një kohë shumë të shkurt të rekord, kam shku e kam zirë nga lumi, edhe pas e nxorra nga lumi, i kam thënë që nuk ta fal, por për shkak të dashurisë që kam për te, ja kam fal për gjithë jetën dhe dua pa fund. Ajo e bëri për shkak të gjelozisë për mua, që do të vetë mysë të vetën e vetë, por unë prap e du pa fund. Ate dhe këte sekretja të regoj për para kësaj lules, për para kushdo që do të dëgjoj dhe do të shikoj, sepse dashuria mbi zotroj tek ne dy. Të dua shumë zëna ime. Faleminderit. Qo tjetëri? Jo, Alloj, s'kam ide, vis t'a gjej. Po shto s'kam ide, në bëson. Ti shka që s'kum fojnë me kërkan, muj me të regu njatë që s'kum kalëzu këtu. Që s'kum... Unë e kam njën, të pash qëto. Po kërët, po shë. Nuk ju besoj, nuk ju besoj. Hajgore, këta e dine. Oke. Okay. Hau përshëndetje, që shqie e mje. Nuk është sekret, po kërkush se s'ka mujt me dit, o konë që që shkëm thonë për bobin që më nësh me bëz, ju se jire, po më nësh me thirë një shpirt, unë e këm pas të ndu me thirë vlaven që ka dekë, Berat e ka pasamlen, po se kena taku kur, po veç ku më dosh me këshur qysh është, tani për qëta kom pos shumë ma unë këthe. Ma këtë po, jëmë që shumë jarëm edhe kom përjetu i e sane, e tani ju kom lutë zotët me largu këtë sane pe vetës, edhe më nuk gudzaj me provu, që kërë sekret jam, edhe se dhe në kërkush, edhe qëta është të morën nga shpiz që jam qurë këtë. U kry, ju dua. Në rukë zotit.